Mirëdhënë, siç u thash, kam në studio Enver Hoxhën, ka ardhur nga Prishtina. Kjo është një arsye ekstra për cilën unë e falenderoj. Por edhe nga këtu afër, po në vinte për cilën ta falenderoj sepse është kënaqësi ta kenë në studio. Ju keni qenë edhe herë tjera në studio. Sot kemi një, le të themi, arsye konkrete për të bërë dhe i bisedë, sepse ai sapo ka shkruar një libër për vërplasje e madhe. Është një libër që lexohet shumë lehtë, shumë kollaj, ka lidhje me atë që po ndodh në Ukrainë dhe Enver Hoxha i ka bërë një gjë që nuk parandodh në, le të themi, në praktikën shqiptare, që ishte përgjigjur në mënyrë të menjëhershme një krize ndërkombëtare me synimin për të parë përthyerjet e kësaj krize në këtë botën tonë. Ky është qëllimi i kësaj i këtij libri. Më pëlqeu shumë edhe bashkëpunimi që keni bërë me Uetin. Është një bashkëpunim që e bëjë dhe unë. Okej, okay. Atëre, ta fillojmë bisedën. Unë ju ndoqa dhe gjatë përurimit, dhe të fjala që mbajtët. Ju në mizua disa ide të rëndësishme, por unë po filloj me pyetjen e madhe, ose me pyetjen më të parë që vjen në mendje, që mund të vi dhe atyre që po na dëgjojnë. Pse mendoni se ka, si thua, Kosova impaktohet nga ajo që po ndodh në Ukrainë? Së pari, qëllimi i librit është me kriju një ide se çfarë po ndodh në Ukrainë. Natyrisht për shqiptarët, po dhe besoj edhe për të tjerët në Ballkan, me që kam një ambicie që ta përkthej edhe në gjuhën angleze. Së dyti, kur e krijojmë një ide, do ta krijojmë edhe një lloj vedije, se vedia neve na mundson se si cilmi në situata të tilla. Tek pyetja juaj, Mustafa, unë jam mësi sigurt që kjo është një luftë të cilën do ta fitoj Ukraina. Nuk e di se sa do të zhatë. Është një luftë e cila do të përfundoj me një rënje strategjike të Rusisë. Rusia do ta hup fuqinë e saj si një faktor i rëndësishëm në Evropë, mbi gjitha për shkak të fuqisë ushtarake. Dhe se unë nuk kam fuqi ta përfitoj Rusinë të mundur, ju e keni në mendje një rrethan konkrete çfarë do ndodhë? Do të rriqet Putini? Nuk mendoj në atë që se çfarë do ndodhë mbrana Moskës, në kuptimin a do të bjerë regjimi Putinit, a do ndodhë ndonjë ngjarje më dramatike. Po historikisht ka pas situata të ngjashme kur një fuqi ka bërë përpjekje që të ketë një rol të caktuar në një ngjarje ndërkombëtare dhe automatikisht është ranguar në statusin e një fuqie të dytë, apo të fuqie të tretë. Dhe kur të ndodhë kjo, jam i sigur që do tjetë një rënje strategjike cila do tjetë impact edhe në Balkanë, se një Rusi e dopt, do tjetë një Serbi e dopt, një Serbi e dopt do të bëhet një Serbi normale, dhe prej epilogut të luftës, besoj që do të varet shumë edhe armia Kosovës dhe armia e Balkanit. Jo në mënyrë të drejtë për drejtë, po në mënyrë të tërthërt, do ta ketë ndikim. Nuk keni frikën që Putini mund të qëndroj gjatë aty në mënyrë që të lodhi Ukrajinën, të lodhi komunitetin ndërkombëtar, me shpresë se mund të provokohet në një konflikt brenda BE-s, brenda NATO-s, brenda qytetërimit perëndimor? Mendoj që kjo ka qenë çasja e menduar para se të fillon lufta. Dhe këta janë dilema që i ngrisone. Putini vazhdimisht ka bërë përpjekje që ta përçojë perëndimin me tema të caktuara. Edhe në raport me çështjen e Kosovës, me temën e Kosovës, me pavarësinë e Kosovës. Por mënyra se si fillimisht të bëre aneksimin e Krimes, që ishte testi i parë i sjelljes së tij, dhe se si reagoi Ukraina, ka bërë që realisht brenda një kohë të shkurtë ne ta kemi një Evropë cila ka rilind gjeopolitikisht. Për shembull, në e përcjellë politikën ndërkombëtare dhe çfarë ndodh në Amerikë, po dhe çfarë ndodh në Evropë. Unë nuk kam mund ta paramendoj që në Gjermani, ajo Gjermani pacifiste, edhe partitë të majta, edhe partitë të gjelbërta, të cilët në vitin 1945 i kanë tha jo luftës, sot Gjermania është shëndru në një Gjermani komplet tjetër. Çfarë po dua të them është që lufta në Ukrainë ka rilind gjeopolitikisht Evropën. Ja ka dhënë mision të ri edhe NATO-s.
ja ka dhe një mision 3 edhe bashkimit evropian, dhe çështën që unë ngres në librin tim, nuk është që t'jap këshilla dhe si themin në Kosovë t'ju shesmen, se çfarë të bëjnë perëndimore në raport me Ukrainën, po ta kuptojmë ato se çfarë po ndodhë në Ukrainë, dhe në çfarë forme ne do të ishim në gjendën në Kosovë, edhe Shqipëri dhe në Balkan, ta përdor me këtë situatë, edhe të rështohme me perëndimin, si kurse jemi rështuar, por ta përdor me këtë situatë për t'i përmbush disa përqëllime të cilat do t'i përmbush Kosova. Unë kam menduar që në Ukrainë, si do që ndodhe situata, Kosova nuk dele humbur. Nëse marim situatën që s'ka gjasa, një fitore të Rusisë, nuk ka gjasa, po ta supozojmë për efekt bisedës që duan të bëjmë. Nëse Rusët fitojnë dhe marim Ukrajina apo një pjesë Ukrajinës bashkë me Krimen, atëre Rusëve u bie, si thuash, alibije, cina ta kanë përdorë për në mbrojtur... Kjo është vërtet. Kështu që kjo është avantajë i Kosovës. Nëse Rusia humbet, nëse Rusia humbet, bëtë, si shtoni ju, një lojtar më pak e rëndësishëm, një Rusi më pak e rëndësishëm, dhe thotë, një avantajë më i madhë për... Kështu që Kosova është okej me dyja variantet. Në pikpamjen time, kjo është kohë kur janë thy tabut, janë thy regullat, ku është shpërfaqë, duhet të përdojë një term kështu dire, ku është shpërfaqë edhe paftyrësia dhe poshtërësia vetë Putinit, nuk e thamë si shqiptarket. Po Henry Kissinger mendon para shumë vitesh që detyra politikës është ta kufizon poshtërësin. Dhe aje e përdorë këtë koncept në raport me Napoleon Bonapartën dhe pushtimet e Bonapartës në kohën e ti, me që ka një tim të doktoraturës për Metternichun, dhe është jetike fitoria e perëndimit në Ukrainë, edhe për të ardhmen e Evropës, edhe për të ardhmen e Balkanit, po edhe për mënyrën se si du të shohin kinezit këtë ngjarje, se mas Ukrainës shtrohet pyetja që ka mendon Kina për Tajvanin, do thotë. Pas Ukrainës shtohet pyetja cilat janë rastet e ngjashme të përafërta që fuqitë e mëdha mund të bëjnë përpjekjet që t'i glabrojnë fshinet e tyre. Dhe përpjekja ime në libër është që t'ju tregoj mbi gjitha shqiptarëve që Ukraina është një ngjarje, një pikë kthes mes një botës e cila ka qenë e djeshme dhe me 24 shkurt. Bota e sotme kërkon një lloj fjalori të ri, kërkon një lloj mendimi të ri, kërkon politika të reja, kërkon një lloj harte konceptuale, kur ne duhet jo vetëm të pështesim Ukrainën në rrafshin politik, diplomatik. Shqipëria mendoj që ka bënë një punë të madhe, nuk e thamë se jam në Tiranë, po roli që ka pasë kryeministri Rama, ministra Gjaçka, Ferit Hoxha si ambasador i ujë në Këshillë të Sigurimit, në një dramë të tillë, dhe që është edhe prestigj për një shtetë si Shqipëria, por është edhe një rol që nuk e ka pasë dikush tjetër prej shteteve të Balkanit. Dhe arsyeja pse unë interesohem për atë se çfarë po ndodh në Ukrainë, por nuk është që i tërë libri merret me Ukrainën, është që mbrojtja e dheut, mbrojtja e Shqipërisë, po mbrojtja e Kosovës, sot fillon në Ukrainë. Duhet ta kuptojmë se çfarë po ndodh, duhet ta kuptojmë se si të cilmi, por duhet të shohmi edhe a mund ta përdormi politikisht këtë situatë, që agenda evropiane e zhërimit të përshpejtohet, që Shqipëria jo vetëm t'i hapë negociatet, po t'i hapë disa kaptina dhe të lëvizë shpejt, që Kosova të antarësohet në NATO, sidomos për Kosovën, kjo ngri dilemat të sigurisë, OKB-ja nuk është një organizatë të cila po të regohet sot që është gjendë të mbroj shtete. Kush mbroj shtete? NATO. Përëndimorët marën përsi për të mbrojnë ato vendet cilat janë shtete antare të NATO-së. Ju e thoni edhe libër faktë, midis antarësimit të Kosovës në OKB dhe antarësimit të Kosovës në NATO, ju do zhjithin të dytë, në? Unë është si situatë konkrete që ne mund të ashtujmë agendën për antarësim në NATO, shumë me letë, shumë me shpetë, se sa për antarësim në OKB, i besoj dialogut, me dojë që duhet të arrim një marveshët e njohës në ndërësjel, duhet të aplikojmë për antarësim në OKB, por duhet jemë i sinqert me ju edhe me qytetarët në Shqipëri dhe shqiptarët ku do në Balkan, nuk e di se si do të cilët Rusia në Këshillë të Sigurimit, sot Këshillë të Sigurimit,
është në pikën më të ulët të bashkëpunimit pas fundit të luftës së ftoft. Tash, nëse ne arrim një marrëveshje Kosovë-Serbi, atë do të kenë ndonjë situatë që ambasadori rusë do të agrit dorën, të thotë po kësaj marrëveshje, kur ata po përdori ligjin e gjunglës për të shkatëru bashkimin evropian, për të prishë rendin evropian, pak e zë besoj, por ne do të ashtim dialogun, mbi gjitha që tregohemi që kemë vullnet për të zgjidhë problemet me Serbi në mënyrë diplomatike, a mbi gjitha do duhet të fokusohemi tek antrasimin e NATO, më dhe që është kohë e antrasimit në NATO për Kosovën, duhet të fokusohemi tek antrasimi Kosovës në Këshillin e Evropës, është kyç, vetë se kemi aplikuar, duhet të marrëmi 5 vendet të cilat nuk e kanë njoftë Kosovën, që këto 5 vendet të njohin Kosovën, dhe duhet të lobojmë edhe për njohje të reja, por Serbia është politikisht e izoluar për shkak të politikës saj pro-ruse, Rusia është në rënje, dhe për ne kërkohet një veprim i ri, kërkohet një hartë e re se si mos sillen këtë situatë. Pesë vendet, ajo që po ndodh në Ukrainë, ajo po na ndryshon të gjithëve, dhe ky është një mesazh i librit tuaj, më thënë po synohet të ndërtohet rendi i ri botëror. Tani Putini edhe nëse ndron mendje, efekti tani është tani më. Këto pesë vende kanë arsye të ndryshojnë mendje mbi bazën e asaj që ka ndodhur? Mendoj se po. Pesë vende cilat nuk e kanë njoftë Kosovën, sot kanë një qëndrim anti-Putin, janë kundër Putinit. Dhe kanë pasë një qëndrim historikisht kundër Putinit. Vetëm se arsyet mbi bazën e cilat ato kanë refuzuar mbeten. Jo, këto dua dalë. Mirë po, politika ty në neutralitetin, neutralitetin dhe thotë mos të njohin Kosovën, si ku se kanë deklaruar, mendoj që është politikë pro-ruse. Edhe dhe mëse e thamë këtë, sigurisht e keni patë mbledhën e famshëm të këshillit të sigurisë kombëtare të Putinit me Lavrovin, me shefin e shërbimit rus, me të tjerë. Aty ka pas një detaj shumë interesant që unë e analizoj në libër. Aty Lavrovi i referohet pjesës turke të Qipros, si Republika Turke e Qipros e Veriut. Dy ditë më vonë, ambasadori rus në Athin, Alex Maslov, ju thot grekve, sikur se Greqia që nuk do të ndryshoj qëndrimin për Kosovën, po ashtu dhe Rusia nuk do të ndryshoj qëndrimin për pjesën veriore të Qipros turke. Qa do thot kjo? Kjo është shantazh. Kjo është shantazh, është shantazh publik, dhe unë për i referohem një rrethane konkrete. Pra ndaj këto 5 vendet dhe duhet të të regojnë që nëse janë unik në raport me Ukrajinën, dhe përëndimi është unik në raport me Ukrajinën. Një përëndim i rinjallur politikisht, i rilindur politikisht, duhet jetë unik në raport edhe me Kosovën. Ka pas nuanca edhe në Slovaki, ka pas nuanca edhe në Rumani, përshka këtë Moldavis dhe situatës të tyrë në Transnistri, që mos të marrin vendim që ta njohin Kosovën nga friga ruse. Tash, loja është hapë, është e qartë, në kalurën ka pas një loj njohjet gabuar të Rusis, ose mos njohje. Njoni prej motive pëse kam shkur librin është që unë kam pas debatet të gjëra me kolegët e mi ministrat të jashtu. Mendonin që jam një ministrë jashtëm shumë nacionalist, kur bëja përpjekje ta sfjegoj një lidhje të fuqishme, historike, politike, ekonomike, fetare në mes të Rusisë edhe Serbisë në Balkanë. Mendonin që janë gjëra cilat po i shpiki, se mendonin që Rusia do të akomodohet në këtë arkitekturën evropiane dhe gjëra do të shkojnë drejtë, po lufta në Ukrainë po të regon që Rusia nuk ka heq ambicje, nuk ka heq dorë prej ambicjeve për qenë perandori, dhe kjo që po ndodhë, nuk është asgjë tjetër vetë se imperializëm, përdurimi i ushtrisë për të arritë qëllimet politikës të jashme, është politikë tipike imperiale, cilë ne kemë ndu që ka përfundu me rënjën e murit e Berlinit. Vetëm se ju merrni me Putini në libër, ju përmendni edhe rastin në Munich kur ka qenë dhe kur ka mbajtur atë fjalimin e famshëm provokativ.
Putinin e vizatojnë në një mijë mënyrë, apo gjithmonë kanë insistuar tek ideja që ky është një despot, por një despot shumë inteligjent, shumë dinaktin zar. Me këtë që ka bërë, të paktën deri në këtë moment, duket se ka bërë lëvizjen më idiotike të mundshme, sepse ju kthye edhe një bisedë që po bënim, ka kompaktuar Perëndimin. Po. Ka kompaktuar NATO-n, ka aktivizuar ushtarakisht Gjermaninë, domethënë që për mua është një gjëra e lezetshme e bukur. Ka bërë Finlandë dhe Suedinë të kërkojnë ndërsim NATO. E bëri komën e Ukrainës të njohë dhe vetveten, që nuk ka më dilema bota që Ukraina mund të jetë, si thua, mund të ketë një minimum dëshire për të bashkëtuar me Rusët. Pra ka bërë lëvizjen më të gabuar të jetës vetë. E ka bërë sepse është i smur, është budall dhe ne kemi ditë gabimisht inteligjent, apo çka ka ndodhur? Me që e ka bërë sepse Rusia jeton në një planet komplet tjetër, pra asaj se si është e botën. Unë kam lexuar në këto vitet e fundit një intelektual rus, i cili merret si truri Putinit. Emri i tij është Aleksandr Dugin. Aleksandr Dugin. Po. Kam lexuar katër libra të tij. Po, e thonë këtu libra. Po. Ai për shembull thot për Ukrainën. Thot Ukraina nuk ka kuptim gjeografik, nuk ka rëndësi gjeopolitike, nuk ka vlerë të veçantë kulturore, nuk ka ndonjë vlerë të veçantë universale, nuk duhet të ekziston. Atë fjalinë e famshme që ne kemë dëgjuar të Putinit, që s'ka Ukrainë dhe që s'ka kombë Ukrainas, është e vitit 1997, libri i tij Gjeopolitika, Fundamentet e Gjeopolitikës, ka dalë në vitin 1997, dhe është libri që e përdoret si doracak në ushtrinë ruse. Prandaj çka ka ndodhur në Ukrainë, mendoj që ka shpërfaq një projektim të një ideologji e cila në fund është, fund e kry është fashiste, është fashizëm, kjo që po ndodhë, dhe së dyti një gjeopolitik për cilën e kemë ndu që i ka taku të kalurës, që t'je ma e qartë. Shtetë Bashkuarat e Amerikës kanë bën një mrekulli me Evropë, kur pas fundit të luftës së dytë botërore, Britanisë e Madhe, ja kanë siguruar interesat e saj jetik, vital, interesin nacional. Francës ja kanë rujt një interesin e saj nacional. Gjermanisë ja kanë rujt një interesin e saj nacional. Por Mustafa, me kushtin që me hekë dorë për ambicjeve imperiale. Dhe kjo që apodohë në Ukrajin, po të regon që Rusia nuk ka hekë dorë prej ambicjeve imperiale, për të pushtu. Në Ukrajin nuk rezikohet direkt interesin nacional rusë, por në Ukrajin rezikohet ambicja ruse. Dhe luftat shpeshe ndodhin jo vetëm për shkak të interesit direkt, por për shkak të ambicjes. Dhe pjesa pare librit tim merret më shumë me Putinin dhe me ideologjinë, dhe unë mendoj që Kosova është një model i vogël, një platformë e vogël për ta kuptuar ideologjinë e Putinit e asaj se çfarë po ndodh në Ukrainë, nëse ai ka pas ambicie që ta rikthej historinë mrapa, ta ringjallë një parandori që ka vdekë, bashkimin sovjetik, apo Rusinë cariste, shihet në rastin e Kosovës. Nëse në Ukrainë e shohmi Ruset në Donbas edhe në Krime si element të gjeopolitikës etnike, Serbën dhe Kosovë, Serbën dhe Balkan, për Putinin gjatë një vizite që ka pasë Kosovë, ku ai deklarohet për rolin e Serbën në Kosovë, nuk janë minoritet, janë pjesë e shahut, gjeopolitik. Nëse, përmendesh me veni shumë, nëse ka pas pritje që ta përçaj Perëndimin para se të fillon lufta, Kosovën e ka përdorë si tem që ta përçaj Perëndimin. Dhe arsyeja pse këto 5 vene nuk e kanë njoftë Kosovën, ka të bëj pikrisht me politikën e tij të përçarjes. Kur ka pas përpjekje për pavarësitë të Katalonisë, kur është mbajtë referendumi në Skoci, jo vetëm për Krimen, jo vetëm për Osetin, jo vetëm për Donbastash, Putini është referuar
gjër e gjatë analogjisë së rrajshme të Kosovës, duke kështë përdor si rast, po këtu duhet jemi qartë, nuk o që Putini i ka dha shumë rëndësi Kosovës, po ka përdor si kartë, si mundësi, për ta luftuar perëndimin, për ta luftuar rendin ndërkombëtar, përputhje me ideologjinë e Duginit dhe të tjerëve, të cilët çdo herë në librat e tyre flasin për rënje të Amerikës. Dhe unë kur flas për shembull për Duginin apo për të tjerë, njerëz të tillë kanë qenë në Shkup 2018-ën dhe kanë pasur një promovim të ideve të tyre. Unë këtë libër juaj lexoj, ai paska qenë në Shkup. Ka qenë Shkup, ka qenë Beograd. Por në Shkup shoqërinë maqedonase ka le të themi sentimente të forta proruse? Për shembull një parti politike që thirët e majta, Levica, është e vogël. Është e vogël, po është e financuar nga rusët. Ka shumë parti politike në Ballkan dhe këtu Rusia vazhdon traditën sovjetike. Dini, Bashkimi Sovjetik ka financuar shumë parti politike në Ballkan. Po të kanë qenë të majta. Tash, Rusia nuk lodhet, nuk shqetësohet, për atë këto parti politike, a janë të majta, a janë djatha. Me rëndësi që për Rusinë është që duhet jenë pro-ruse, duhet jenë tradicionale, duhet jenë konservative, duhet jenë nacionaliste, dhe mbi gjitha duhet jenë platforma për ta luftu hegemonin amerikane dhe për të rëgu çdo ditë në rajon që shpërbërja Evropës pëndohë. Për 10 vite, 20 vite, janë butu libra, ka pas Tureza, ka pas konferenca shkencore, ku prej bashkëpunimit partijak, dejtë instrumentet ekonomike, energetike, tregtare, kisha ortodokse serbe, është njëra prej platforma më terta që përdojë Rusia për të ndikun Balkan. Nuk e thamë si shqiptari Kosovës përshka këtë roli që ka pas kisha, po përshka këtë faktit që kisha ortodokse serbe silët në raport me rajonin, me serbe në rajon, sikur se silët kisha ortodokse ruse në raport me Evropën lindore. Me një komplet agent geopolitike, ku ata mas faktit meren me qështje shpirtërore, fetare, po meren me politikë tipike ditore. Duke që se përmëndë edhe kishën serbe, ju njëfri mirë në shoqërinë serbe, ka në një gjasë praktike që Serbia të oksidentalizohet? Vedoj që pytjen që po shtranë në është njëra për pytjeve ma të rëndësishme për Serbinë aktualisht. Po japë një paralele thjeshtë. Vucic që exageron kërë thotë, 80% e Serbisë janë më sytë nga Rusia? Po. Është vërtet? Është vërtet, po vëtëm ta shpjegoj se si ka ndodhë. Në vitin 1989-90, kur ka ra komunizmi, në Serbi ka pas një rizhjim të një boshti liberal, i cili e ka kundrështua dhe regjimin e Miloševićit, opozit, Zoran Gjinjic dhe të tjerë, të cilët në vitin 2000, kanë mri që të largojnë Miloševićin nga pushtetit. Qëfar ka ndodhë në këto 20 vitet dhe fundit nga viti 2000, është që kjo vi liberale, kjo binar liberal, kjo bosh liberal i jetës politike, është shu komplet. Dhe nëse ka shu dikush, e ka shu Vučići. Se ata e kanë marrë në kontrol partit politike, ata e kontrolojnë ekonomin, ata kontrolojnë ushtrinë, e kontrollojnë policinë, e kontrollojnë shërbimin, kisha është në mbështetjet të tyre. Dhe nëse historia serbe mund të dahet në dy grupe, një grupë që janë Obrenović, që kanë qenë historikisht pro-perendimor, pro-europian, realisht në këto 20 vitet e fundit kanë ndodhur një paradoks, që via liberale është shu njëherë përgjithmonë me përgjithsinë e Vučićit, po në pikpa me time dhe me fajnë e vetë bashkëmitë evropian. Po kryohet një Balkan interesant, Malizi ka një orientim, le themit qartë, propërndimor, në Bosnjë, sigurisht, Bosnjë është komplekse, po edhe aty, një pjesë rëndësishme e klasë politike është me orientim përndimor, në Maqedoni gjithashtu, në Kosovë gjithashtu, Shqipëri gjithashtu, me dhe vetëm Serbia, unë nuk di
Ç'a projekte është kanë Kanada si shoqëri? Çka ne mund mësojmë prej Rusisë dhe sjelljes saj në Ukrainë është që nëse Rusia nuk ka arritur që ta tejkaloj angthin, traumën e shpërbërjes sovjetike të Bashkimit Sovjetik. Serbia nuk ka arritur ta tejkaloj angthin e Serbisë të madhe. Pëlqen kjo ide juaj, nuk e kisha menduar. Është e matshme. Për shembull, këtë botën serbe të cilën e promovon elita qeverise, ministrat, Vučićet dhe tjerë, në këto vitet e fundit, është kopje e botës ruse. Unë këtu citoj një historian dhe një intelektual, gazetar, rus, është një Pjotr Apakov. Ai, për shembull, thot, na detyron shpirti historisë ruse, që ne talojmë me katin për zhbërën e Bashkimit Sovjetik, që ta korrigjojmë atë gabim. Paranoja të tilla kombëtare, komplotet të tilla botërore, ju dëgjoni çdo ditë sa po ta përcjelli një intervistë nga fillimi dhe në fund nga vetë Aleksandar Vučić. Dhe kjo mendësi, mendoj që është serioze dhe këtu duhet Bashkimi Evropian të jetë i qartë nëse kanë gabu që ta lexojnë drejt Rusinë. Dhe Rusia është fuqi bërthamore, raporti me ta mund të jetë më kompleks, të paktën në Ballkan do duhet ja ulin kokën Serbisë, se nuk mund si dhe Serbia si fuqi hegemone në Ballkan, duke blerë armë nga Kina, duke blerë armë nga Rusia, duke ndërhyjë në çështjet të mbrëmshme të popujve të Ballkanit, 20 vite pas luftës. Do thotë e merë, unë ju falenderoj shumë që ishit tu, që erdhët nga Prishtina, nërkoj edhe njerë për ata që sapo janë sinkronizuar me frekuencat e televizionit. Për plasja e madhe, është një libër që sapo ka shkruar në Verhoxha, është një opinion i freskët mbi atë që po ndodh në Ukrainë, po edhe për impaktin që ajo ngjarje ka edhe në Ballkan, posaçërisht në Kosovë. Është një libër që njerëzit që kanë një lloj interesi për zhvillimin ndërkombëtar do t'ua sugjeroja ta lexonin. Dhe kjo është një, si thuash, apel që ua bëj, jo sepse kam të ftuarin këtu dhe dua, le të themi, të respektoj ftuarin, por sepse me të vërtetë është një këndvështrim interesant i parë nga kjo bota shqiptare ajo që po ndodh në Ukrainë. Okej, okay, ju falenderoj shumë që ishit këtu. Faleminderit. Mirëdhënë. Biseda tjetër do të jetë me një indian, me një teolog indian. Ai quhet Samad Ahmed Gori, është musliman, dhe do flasim pak për debatin që ka nisur, një farmase e kam provokuar edhe unë, pas festës së Fitr Bajramit, do të flasim pak për disa elemente të debatit, për qëndrimin që Islami ka ndaj gruas, për natyrë mizogjine, për edhe për gjëra të tjera kësaj natyre. Shpresoj që të jetë një bisedë interesante. Unë do ta shoh për herë të parë këtu, nuk e kam takuar ndonjëherë, këtu do ta takojmë për herë të parë. Menjëherë pas publicitetit.